Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka zbuluar detaje tronditëse nga afera e inceneratorit të Tiranës. Gjatë një deklarate për mediat, Berisha gjithashtu ka lëshuar akuzat të forta në drejtim të kryetarit në detyrë të bashkisë së kryeqytetit Erjon Veliaj. Në lidhje me skandalin e inceneratorit të Tiranës dhe bashkëpunimin e tij me Iranin. Në një deklarat për mediat, Berisha tha se Veliaj pastron parat e gardës revolucionare të Iranit, duke shtuar se inceneratorin e Tiranës e kanë fshehur. Mes të tjera, Berisha flet për një mafie të organizuar të përfshirë në këtë çështje. Berisha po ashtu tha se pronari kryesor në dokumente i kompanisë së inceneratorit të Tiranës është Bruno Preseki, i cili sipas Berishës ka 80% aksione në kompaninë e Veliajt.